Shikues, përshëndetje. Gjenocidi i Izraelit në Gaza nuk do të ishte mundësuar nëse prapa perdeve të përgjakshme nuk do të qëndronin fuqitë kryesore që mirëqenien e vet e kanë ndërtuar mbi fatkeqësinë e popujve të kolonizuar. Aq sa SBA e bart barrën e bashkëfaqësisë në gjenocidin që Izraeli po zhvillon në Gaza, po aq akuzohet edhe Britania, që edhe pse sipas ekspertëve tenton të shkarkohet nga kjo barrë me deklaratat për njohjen e një shteti të Palestinës që në terren është thuajse i parealizueshëm. Megjithatë ka sponsorizuar Izraelin dhe vazhdon ta bëjë, paçka se ky i fundit po kryen një gjenocid të paprecedent para syve të botës. Në këto qendrat evropiane, protestat kundër gjenocidit izraelit po shtypen në mënyrë brutale, veçanërisht në Britani dhe Gjermani, dhe gazetar, analistë e ekspert vlerësojnë se kjo është fytyra e vërtetë e hegemonisë perëndimore, ndërsa ajo që duhet të mposhtet nuk është vetëm regjimi gjenocidal në Izrael, por edhe sistemi kolonial i shëmtuar, që prej kohësh është fshehur pas fasadës morale të sionizmit. Dhe këtë duhet ta bëjë publiku perëndimor. Që nga tetori 2023, Gaza është shndruar në një laborator vdekjeje, ku përdoren dron dhe robot për të maksimizuar dëmet kolaterale, uria përdoret si mjet kontrolli dhe sistemi shëndetësor dhe arsimor është shkatruar totalisht. Dhe në fundin e parashikuar, paraqiten sponsorët e gjenocidit. Plani Amerikan për Gazën sipas dokumentit të prezantuar, synon të ndërtojë megaprojekte në stilin e Dubait, mbi varret të vdekurve, duke shndruar qytetin e shkatruar në një parajsë urbane menjëherë pasi ta pastrojnë totalisht Gazën edhe nga palestinezi i fundit. Dhe çuditërisht, në këtë plan është i përfshirë edhe ish-kryeministi britanik Tony Blair si arkitekt i rindërtimit mbi rënojat e një populli të shkatruar, mbi kockat e gati 65.000 palestinezëve. Pothuajse kanë kaluar 18 vjet që kur Tony Blairi, atëherë i dërguar në Lindjen e Mesme, paraqiti një dokument 34 faqesh që përshkruante një korridor për paqe dhe prosperitet, duke u shtrirë nga deti i Kuq deri në lartësitë e pushtuara të Golanit. Plani i Blairit parashikonte një park agroindustrial pranë Jerikos në bregun perëndimor të pushtuar për të lehtësuar transportin e madrave drejt Xhirit përmes Jordanisë. Një tjetër park industrial ose projekt me ndikim të shpejtë do të krijohej në Tarkumia në Hebron dhe një i tretë në Xhalame në veri të Xheninit. Pak gjë ishte e re. Marrëveshjet e Oslos të nënshkruara në vitet 1933 dhe 1995 parashikonin krijimin e deri në 9 zona industriale përgjatë vijës së gjelbërt nga Xhenini në veri deri në Rafa në Gaza. Por, i mbushur me optimizëm dhe me mbështetjen e autoritetit palestinez, Kombeve të Bashkuara, Bashkimit Evropian, USAID-it dhe Japonisë, Tony Blair njoftoi si vizionar i vërtet që gjithmonë e shihte veten. Nëse paketa e mësipërme funksionon, atëherë ajo do të pasohet nga të tjerat të ngjashme. Në këtë mënyrë, me kohë dhe progresivisht, pesha e pushtimit mund të hiqet, por në një mënyrë që nuk rrezikon sigurinë e Izraelit. Ai shtoi: besimi im i palëkundur është se këto hapa gjithashtu do të lehtësojnë negociatat në vazhdim mes palëve, të synuara për të arritur një marrëveshje paqeje të qëndrueshme mes dy vendeve që jetojnë krah për krah në paqe dhe prosperitet. Sot, pak gjë ka mbetur nga parku industrial i Blairit në pikën kufitare të Xhalame me Izraelin. Për vite me radhë, vendi rrethuar me gardh mbeti bosh, derisa autoriteti palestinez me mbështetjen e investitorëve turq u përpoq të krijonte një qytet industrial në Xhenin. Tani, disa rrugë dhe disa magazina të shpërndara janë gjithçka që ekziston nga ato ëndra, shkruan gazetari britanik David Hirst. Në vitin 2008, Blair mori merita për uljen e numrit të postbllokeve në bregun perëndimor të pushtuar, të cilat atëherë numëronin rreth 600. Sot ka 898 pika kontrolli ushtarak, përfshirë 10 raporta që mbyllin qytetet dhe fshatrat palestineze për pjesën më të madhe të ditës. Gjithë jeta ekonomike është shtrënguar. Milicit kolonizuese shëtisin tokën, terrorizojnë qytetet palestineze dhe dëbojnë palestinezet nga sipërfaqe të mëdha toksore, të cilat pretendohen nga fermat e barinjve të paligjshme në bashkërendim me ministrin izraelit financave Bezalel Smotrich, i cili ka marrë në kontroll administratën civile në bregun perëndimor të pushtuar. E gjithë kjo shihet si një parathënie njoftimi të shumëpritur për aneksimin nga Izraeli të zonës C, që përbën rreth 2/3 e bregut perëndimor.
Më shumë se 40.000 palestinez janë lënë të pastreh nga shkatrimi i kampeve të refugjatëve në Xhenin, Tulkarm dhe Nur Shams, në një operacion të ushtrisë izraelite të quajtur Muri i Hekurt, tashmë në muajin e 8. Që në vitin 2009, Blair mori një çmim për planin e tij të vdekur sapo lindi. Një çmim prej $1 milion për leadership, shumica e cilit shkoi në fondacionin e tij për mirë kuptim fetar. Sot, pas 23 muajsh gjenocid dhe shkatrim në Gaza, Blair është rikthyer në biznes, duke paketuar veten gati 2 dekada më vonë si një dorë stërvitur e lindjes së mesme, shkruan Hearst. Thuhet se ai ka këshilluar shtëpinë e bardhë dhe ka folur me dhëndrin e Donald Trumpit, Jared Kushner, rreth planit më të fundit të presidentit amerikan për Gazën. Strategjia, ose të paktën një verzion i saj, përfshihet në një prezantim 38 faqesh që shpalos një vizion për Gazën pas luftës. Që nga tetori vitit 2023, Gaza është shndruar në një laborator vdekje të shekullit 21, një mësim tronditës se si të rishkruhen rregullat e luftës, si të përdoren dronët dhe robotët për të maksimizuar dëmet kolaterale, si të shfrytëzohet inteligjenca artificiale për gjetur objektiva, si të përdoret uria dhe shpërndarja ndihmës për të thyer vullnetin një populli për të rezistuar, si të shkatrohen sistemet e shëndetësisë dhe arsimit dhe si të bëhet një komp i tërë i pastreh. Josef Mengele, mjeku nazist që kreu eksperimente vdekjeprurëse mbi të burgosërit në Auschwitz, do t'i njihte shumë prej këtyre kritereve të performancës si arritje e madhe. Tani, një eksperiment tjetër njerëzor është gati të kryhet mbi palestinezët e Gazës, duke u përqendruar në ndërtimin e mega projekteve në stilin e Dubait, me vlerë $324 miliard mbi varret e tyre. Gjithçka e paraqitur në këtë plan shquhet për brutalitetin e saj. Nuk ka asnjë pranim të Gazës si atë dhe palestinez. Autorët kanë rënë prapa në standardet morale të Rusisë cariste, duke kujtuar ngjarjen e Hodinkës në vitin 1896, ku më shumë se 1200 njerëz u vranë dhe deri në 20.000 u plagosën gjatë një shtypjeje për ushqime falas në festën e kurorëzimit të Car Nikollës së dytë. E megjithatë, cari dhe perandoresha vazhduan planet e tyre, duke u shfaqur para turmave, ndërsa trupat e viktimave ishin pastruar. Kjo është e njëjtë me mënyrën se si sot po sillen perandorët ndaj popullsisë u rritur dhe të vdekur të Gazës, vetëm se përmasa e tragjedisë e bën mospërfillen e Nikollës së dytë të duket e matur. Trumpi synon të ndërtojë një parajsë në stilin e Dubait, mbi varret e freskëta të mbi 63.000 të vdekurve. Kjo mungesë psikopatike e empatisë shtrihet edhe te të gjallët, sepse parajsa që do të transformojë Gazën nga një proksi iranian i shkatruar në një aleat abrahamik të begat, nuk do të jetë vetëm pa Hamas, por edhe pa shumicën e palestinezëve, shkruan gazetari David Hearst. Plani llogarit se sa më shumë palestinezë të largohen, aq më i lirë bëhet projekti. Për çdo palestinez që largohet, kursehen $23.000. Për çdo 1% popullsisë që zhvendoset, kursehen $500 milion. Për të shtyrë palestinezët e Gazës të largohen, plani propozon t'u jepen $5.000 secilit dhe të subvencionohet qiraja e tyre në një vend tjetër për 4 vjet, si dhe ushqimi për një vit. Autorët e planit besohet të jenë izraelit. Michael Eisenberg, një kapitalist izraelito-amerikan, dhe Liran Tanzman, një sipërmarrës teknologjik izraelit dhe ish oficer i inteligjencës ushtarake. Por çdo plan i ndërtuar mbi pastrimin e Gazës nga Hamasi është i destinuar për dështim, thot gazetari David Hearst. Blair do duhet ta dinte këtë, duke kujtuar përvojën e Irlandës së Veriut. Marrëveshja së premte së mirë u arrit vetëm përmes bisedimeve të drejtpërdrejta me Iran, lirimit të burgosurve dhe ndarjes së pushtetit. Formula irlandeze e zbatuar në Gaza do të nënkuptonte bisedime të drejtpërdrejta me Hamasin për lirimin e pengjeve dhe të burgosurve, ndjekur nga bisedime me gjitha grupet e rezistencës për një qeveri teknokratike, heqjen e rrethimit, rikthimin e agjencive të OKB-s dhe një valë të madhe ndihmash për ndërtim. Në afat të gjatë, Hamasi mund të ofronte një pauzë të pacaktuar në konfliktin armatosur, por kursi që po ndiqet sot është i kundërt, sepse gjithë mendimi mbi Palestinën shihet vetëm përmes prizmit të mbrojtjes dhe armatimit të shtetit izraelit. Që nga fitoria e tij në zgjedhjet e fundit të lira palestineze në vitin 2006, Hamasi është përjashtuar nga procesi politik.
Blair, me ndihmën e autoritetit palestines dhe regjimeve arabe, ka punuar për ta bërë këtë të lehtë. Por edhe ai dikur ka takuar Khalid Meshalin në Doha për të tentuar të ndërmjetësonte ndryshime në dokumentin themelues të Hamasit. Përpjekjet dështuan, por vetë takimet ishin një pranim se përjashtimi i Hamasit kishte dështuar. Sot, pas 23 muajsh luftë gjenocidale, është bërë e qartë, asnjë qeveri pas luftës në Gaza nuk do të funksionojë pa pëlqimin të shprehur ose të nënkuptuar të Hamasit. Përtej gjithë planeve madhështore me portet, aeroportet, autostradat dhe kullat qiellgërvishtëse, mungon një detaj vogël. Gjvend do të ketë në rivjerën e Gazës së Trumpit një monument për më shumë se 63.000 palestines të vrarë dhe 160.000 plagosur në gjenocidin izraelit. Dhe çfarë emri do t'i vinte Trumpi? Një memorial për holokaustin palestines të krijuar nga regjimi i Netanyahut? Pyet gazetari britanik David Hirst. Sionizmi nuk është vetëm supremaci hebreje, por vazhdimsi e kolonializmit perëndimor, shkruan gazetari Jonathan Cook. Ai thekson se kolonializmi i maskuar si sionizëm ka mbijetuar dhe shfrytëzohet për të mbrojtur interesat perëndimore në lindjen e mesme. Protestuesit dhe aktivistët perëndimor që kundërshtojnë gjenocidin përballen me persekutim ligjor dhe fizik, duke demonstruar se mekanizmat e shtypjes shtrihen përtej Gazës dhe ndikojnë në lirinë e shprehjes dhe aktivizmit edhe në vendet e perëndimit. Sipas gazetarit Jonathan Cook, gjenocidi nuk është një gabim operativ, por një shfaqje e sistemit kolonial perëndimor i fshehur pas narrativave morale dhe propagandës që bën të duket si një konflikt mes dy popujsh, kur në fakt është dominim dhe spastrim etnik. Fushata e Izraelit për të shkatruar Gazën është gati të hyjë në vitin e tretë të saj. Ky nuk është thjesht një moment simbolik. Është një çast vendimtar, si për ata që po kryen shkatrimin e enklavës, ashtu edhe për ata që i kundërvihen atij. 2 vjet më vonë, kryeqytetet perëndimore ende refuzojnë ta quajnë gjenocid masakrën e kryer nga Izraeli dhe urinë që ai ka shkaktuar. Ato ende janë të verbra ndaj tsunamit të krimeve kundër njerëzimit që Izraeli ka kryer gjatë 23 muajve të fundit. Madje edhe identifikimi i këtyre mizorive si shkelje të së drejtës ndërkombëtare ka rezultuar një hap tepër i largët për shumicën, shkruan Jonathan Cook, gazetar dhe ekspert i çështjes palestinezo-izraelite. Udhëheqësit perëndimor nuk kanë ndërmend të ndryshojnë kurs. Ashtu si Macbethi i Shakespeare-it, ata janë të zhytur në gjak aq thellë sa nuk guxojnë të kthehen prapa, shkruan Cook. Ta bënin këtë, do thoshte të pranonin fajin e tyre si bashkëpunëtor në gjenocidin e Izraelit, për sigurimin e armëve, inteligjencës dhe mbrojtjes diplomatike që e bën të mundur. Por vështirësitë që ata hasin për të mohuar një realitet të transmetuar drejt për drejt te popullsitë e tyre, bëhen gjithnjë më të mprehta çdo ditë dhe jo vetëm sepse fëmijë të uritur nëpër Gaza po vdesin në numra gjithnjë më të mëdhenj. Javën e kaluar, shoqata ndërkombëtare që përfaqëson studiuesit e gjenocidit votojnë në shumicë dërmuese se veprimet e Izraelit në Gaza përmbushin përkufizimin ligjor të gjenocidit. Konsensusi zyrtar, akademik, tashmë është plotësisht në një linjë me atë popullor, edhe nëse udhëheqësit perëndimor dhe media e tyre e bindur preferojnë të injorojnë të dyja. Kjo është padyshim një gjenocid. I vetmi vendim që u pritet ende është ai i gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë. Rrotat e saj sillen aq ngadalë, saqë vendimi përfundimtar, një vendim që duket i sigurt se do të konfirmojë dyshimet e hershme të gjyqtarëve për gjenocid, do të ketë rëndësi kryesisht për historianët. Pasojat e gjenocidit nuk mund të mbahen natyrisht vetëm brenda Gazës. Gënjeshtra e madhe se Izraeli po zhvillon një luftë për vetëmbrojtje duhet të imponohet vazhdimisht dhe me çdo kusht nga elitat perëndimore. William Shabas, një autoritet i shquar për gjenocidin dhe të drejtën penale ndërkombëtare, vuri në dukje javën e kaluar se çështja ligjore e ngritur kundër Izraelit në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë në janar të vitit kaluar është ndoshta rasti më i fortë i gjenocidit që është paraqitur ndonjëherë para gjykatës. Rasti u paraqit 20 muaj më parë. Shtetet perëndimore, veçanërisht Shtetet e Bashkuara dhe Gjermania, shtoi ai, nuk e kanë fshehur rolin e tyre si bashkëpunëtor në gjenocid. Kjo do të thotë se rendi liberal perëndimor ndodhet në një moment krize të thellë.
Shabas argumenton se sistemi ndërkombëtar i drejtësisë tani përballet me një test letmusi. A mund ta ndala i gjenocidin dhe t'i nxjerrë këto shtete të rebeluara në bankën e të akuzuarve? Dështimi nuk do thot vetëm katastrofë për popullin e Gazës, ai do të shënojë edhe shembjen e rendit liberal brenda vetë perëndimit. Udhëheqësit perëndimor nuk kanë arritur të prodhojnë një konsensus popullor, as për gjenocidin, as për bashkëpunimin e perëndimit me të. Prandaj, ata janë kthyer kundër atyre që shprehin publikisht mospajtimin e tyre. Këta po përbaltosen, përndiqen dhe arrestohen. Në SBA, policia ka rrahur studentët që ngritën kampe proteste në kampuse, ndërsa universitetet e tyre u kanë hequr shumë prej tyre diplomën. Autoritetet federale të emigracionit kanë nisur të ndjekin aktivistë kundër gjenocidit për t'i deportuar. Vetë palestinezve, madje edhe fëmijëve nga Gaza që kanë nevojë urgjente për trajtim mjekësor nga plagët e shkaktuara nga bombat e furnizuara nga SBA-ja, u mohohen tani vizat për në SBA. Pamja është ngjashme edhe në Mbretërinë e Bashkuar. Protestat masive kundër gjenocidit etiketohen si marshim urrëtieje. Aktivistë që synojnë fabrikat e armëve, që furnizojnë makinën e gjenocidit izraelit dhe që kërcënojnë kështu shitjet britanike të armëve ndaj Izraelit, burgosen si terrorist. Edhe ata që ngrejnë zërin për ta mbrojtur këta aktivistë, po përndiqen dhe arrestohen sipas të njëjtës legjislacion të ashpër kundër terrorizmit. Këtë fundjavë, u mbajt protesta e dytë masive jashtë parlamentit britanik kundër shpalljes së Palestine Action si organizatë terroriste. Gati 900 protestues u arrestuan për mbajtjen e një pankarte që shprehte mbështetje për grupin e aksionit të drejtë për drejtë. Sot, politika progresive e cila neveritet nga gjenocidi, njolloset si antisemitizëm, vetë një shpifje ndaj hebrejve, duke nënkuptuar se masakrimi i palestinezëve përputhet në mënyrë të natyrshme me një farë botkuptimi hebraik, shkruan Cook. Qëllimi i vërtet ka qenë shtypja opozitës ndaj ideologjisë politike të sionizmit. Ishte pikrisht establishmenti perëndimor, duke u mbështetur në një sionizëm të krishterë perëndimor shumë shekullor, që sponsorizoi krijimin e Izraelit si një shtet apartheidi, i cili privilegjonte emigrantët hebrej të ardhur rishtas mbi palestinezët vendas dhe sanksiononte pastrimin etnik të tyre nga trojet. Sionizmi, si në formatin e tij të krishterë, ashtu edhe në ato hebre, është ideologjia që sot po shtyn përpara gjenocidin, por sionizmi përfaqëson më shumë se sa këtë lloj supremacie të ngushtë hebreje. Kjo është arsyeja se pse kryeqytetet perëndimore janë të vendosura me çdo kusht të mbështesin Izraelin dhe ideologjinë që ai mishëron, edhe nëse kjo nënkupton coptimin e shoqërive të tyre. Sionizmi modern është një vazhdimsi e kolonializmit perëndimor, përdorimi i dhunës për të nënshtruar dhe dominuar popuj të tjerë, kryesisht për të kontrolluar burimet e tyre, por me përfitimin e një historie morale për mbulim. Kolonializmi tradicional ra në sy të keq pas luftës së dytë botërore, pikrisht në atë moment në gjurmët e Holokaustit, kur rilindja e tij si sionizëm mund të shitej si kauza e drejtë e kohës sonë. Sponsorizimi nga perëndimi i një shteti izraelit thellësisht të militarizuar në lindjen e mesme, të pasur me naftë, supozoi se do çlironte popullin hebre. Ta çlironte vlen theksohet nga një Europë gjenocidale, por me një kosto, shkruan Cook. Do të kërkonte shkatrimin e popullit palestinez, toka e cilit nevojitej për një të ashtu quajtur shtet hebre, dhe do të krijonte një bazë të armatosur perëndimore, qëllimi i së cilës ishte të friksonte dhe sulmonte fqinjet arab, një politike jashtme e doktrinës përsha dhe sundo, që përputhej për mrekulli me interesat perëndimore. Sigur perëndimi të kishte bërë ndonjë nga këto drejt për drejt, në vend që t'i realizonte përmes një zëvendësi, do t'ishte e qartë se një kolonializëm i vrasht perëndimor nuk ishte larguar kurrë nga lindja e mesme. Por Izraeli dhe ideologjia e sionizmit mbi cilën u themelua ofronin një maskim. Sa më shumë që perëndimi armatoste Izraelin për të abuzuar me dhunë popullin palestinez në sundimin e tij dhe për të pushtuar e bombarduar fqinjet e tij arab, aq më shumë prodhohej rezistencë rajonale, dhe sa më shumë rezistencë përballej Izraeli, aq më shumë perëndimi mund të armatoste Izraelin, me arsyetimin se ai duhej mbrojtur nga arabët e egër, iracional dhe që urrenin hebrejt. Shpërthimi i islamit politik
simptoma kryesore reaktive e dominimit dhe kolonizimit të rajonit nga sionizmi, mund të përdorej si shkaku i telasheve të lindjes së mesme. Izraeli provokonte vetë problemet e terrorizmit që supozoi të zgjidhte. Javën e kaluar, sekretari britanik i mbrojtjes, David Lammy, përsëri mashtronte, duke thënë, Mbretëria e Bashkuar po bën gjithçka që mundet për të përmirësuar situatën. Por ka plot veprime reale që ai dhe udhëhecit e tjerë perëndimor mund të ndërmarrin nëse jetët palestineze do të kishin më shumë rëndësi për ta sesa ruajtja e kolonializmit perëndimor të maskuar si sionizëm, shkruan Jonathan Cook. Britania mund të ndalojë shitjen e armëve për makinën e luftës gjenocidale të Izraelit dhe mund të ndalojë fluturimet e spionazhit nga baza Araf Akrotiri në Kipro, që furnizojnë me inteligjencë ushtrinë izraelite, që bombardon spitalet, vret gazetarët dhe i lë fëmijët të vdesin nga uria. Sipas Jonathan Cook, i takon publikut perëndimor të marrë vendin e qeverive të tyre të dështuara. Javën e kaluar, një flotilje me 10 anije ndihme u nis nga Spanja për në Gaza. Pasagerët përfshin aktivisten mjedisore Greta Thunberg, aktorin e Game of Thrones, Liam Cunningham, dhe nipin e Nelson Mandelës, Mandla Mandela. Izraeli ka sulmuar flotilet e mëparshme në ujërat ndërkombëtare dhe ka rrëmbyer pasagerët dhe ekipazhin e tyre, duke i çuar në Izrael dhe pastaj deportuar nga atje. Anija kryesore duket se u godit nga një dron ndërsa ishte në port në Tunizi të hënën në mbrëmje. Ndërkohë, ministri ultradjathist i sigurisë së Izraelit, Itamar Ben-Gvir, ka kërcënuar se do të burgos pjesëmarrësit në burgje që ai përshkruante si të rezervuara për terroristët, duke u mohuar të drejtat bazë. Në ato burgje, palestinezët shpesh të mbajtur pa akuza, janë rrahur, torturuar dhe dhunuar sistematikisht. Ajo që është e sigurt është se Britania dhe shtetet e tjera europiane nuk do të bëjnë asgjë për mbrojtur qytetarët e tyre, kur ata rrëmbehen në mënyrë paligjshme në ujërat ndërkombëtare, ose kur tërhiqen zvarr në burgjet izraelite si terrorist, përpjekur të ushqejnë fëmijët e uritur nga vetë shteti që i urit ata. Koha vendimtare ka ardhur. 2 vjet pas gjenocidit, ndërsa Izraeli përgatitet për një sulm përfundimtar në qytetin e Gazës për të spastruar palestinezët e uritur nga strehimi i tyre i fundit, publiku perëndimor po fillon të pranojë një të vërtetë të tmerrshme. Liderët e tyre nuk do të vinë për shpëtim. Ky është një moment i së vërtetës therrëse. Nuk është vetëm Izraeli dhe lufta e tij gjenocidale që duhet të mposhten. Është sistemi kolonial i shëmtuar, që prej kohësh është fshehur pas fasadës morale të sionizmit, ndërsa shenjat e shembjes janë kudo. Vlerëson gazetari Jonathan Cook. Vizita e presidentit Izraelit Isaac Herzog në Londër nxjerr në pah paradoksin e politikës britanike. Ndërsa vendi merr masa simbolike dhe krimeve në Ukrainë, kur bëhet fjalë për Gazën, prioriteti është alanca strategjike me një shtet gjenocidal e jo jetët njerëzore. Shkrimtari palestinez Ahmed Najjar vlerëson se kjo tregon se Britania zgjedh tradhtinë e parimeve mbi llogaritën, duke ekspozuar boshllëqjet e politikës së saj ndërkombëtare dhe dështimin moral. Ndërsa gjykata ndërkombëtare e drejtësisë konstaton rrezik të besueshëm për gjenocid në Gaza, Britania vazhdon ta injorojë këtë paralajmërim. Najjar thekson se heshtja nuk është thjesht mungesë veprimi, por instrument mbrojtës që legalizon paqësisht shkatrimin, duke lejuar Izraelin të veprojë pa pasojë ndërkombëtare dhe duke dërguar mesazhin se alatët perëndimor janë të gatshëm të mbulojnë mizoritë. Ndërsa presidenti i Izraelit, Isaac Herzog, zhvillon vizitë zyrtare në Londër, Britania gjendet turpërisht jashtë hapit, jo vetëm me vlerat e veta, por edhe me një numër gjithnjë më të madh qeverish europiane, shkruan shkrimtari palestinez Ahmed Najjar. Ndërkohë që disa shtete të BE-s kanë filluar të kufizojnë marrëdhëniet e tyre me Izraelin, Britania po përgatitet të shtrojë tapetin e kuq për njeriun fjalët e cilit i dhanë mbulim politik masakrës dhe urisë së shkaktuar në Gaza. Herzog nuk është një mysafir neutral. Në tetor 2023, sapo nisën bombardimet, ai deklaroi se një kombi tërë palestinezësh ishte përgjegjës për 7 tetorin. Me këtë fjali të vetme, ai e portretizoi çdo burr, grua dhe fëmijë palestinez si fajtor, duke riklasifikuar një popullsi të tërë si objektiva legjitime. Që pra atëherë,
10 mijëra civil janë vrarë, qindra mijëra janë dëbuar dhe Gaza është lënë qëllimisht pa ushqim. Herzog mund të mos japë urdhra ushtarake. Kjo është në dorë të kryeministrit dhe kabinetit luftës, por si president, retorika e tij ka peshë simbolike dhe morale brenda dhe jashtë vendit. Fjalët e tij kanë shërbyer si mburoj legitimiteti për një fushat ndëshkimi kolektiv që juristët më të shquar dhe ekspertë OKB-s tani e përshkruajnë si gjenocid. Në gjithë Europën ka pasur hezitim, gjysmëmasa dhe heshtje të shumta, por 2 vende, Spanja dhe Slovenia, kanë shkuar më tej se të tjerat, duke treguar të paktën një gatishmëri për ta kthyer indinjatën në veprim. Spanja ka vendosur një embargo total armësh, krahas ndalimeve të porteve dhe hapësirës ajrore për anijet dhe avionët izraelit. Slovenia ka zbatuar një ndalim të plotë të tregtisë së armëve me Izraelin dhe ka bllokuar hyrjen e ministrave izraelit që nxisin dhunë. Asnjë prej këtyre masave nuk është revolucionare. Të dyja janë shumë larg asaj që kërkon e drejta ndërkombëtare, por ato tregojnë se qeveritë mund të zgjedhin llogaridhënien në vend të bashkëfaqësisë nëse duan, shkruan Naxhar. Shumica tjetër kanë hedhur hapat të ngadaltë përpara. Gjykatat në Holand ndaluan eksportin e pjesëve për avionët F-35. Franca dhe Gjermania reduktuan transferimin e armëve. Italia pezulloi licencat e reja të eksportit. Këto janë hapa të pjesshëm, shpesh të mbushura me rezervime. Megjithatë, edhe këto gjeste dallojnë fort nga Mbretëria e Bashkuar, e cila ka ofruar vetëm retorik, ndërsa vazhdon përqafimin e saj ushtarak dhe diplomatik me Izraelin. Qëndrimi i Mbretërisë së Bashkuar u theksua vetëm pak ditë para mbërritjes së Herzogut. David Lemmy, sekretari i jashtëm i asaj kohe, deklaroi se ndonse shkatrimi në Gaza është pothuajse i tmerrshëm, qeveria nuk e konsideron atë gjenocid. Në një letër të datës 1 shtator, Lemmy shkroi se krimi i gjenocidit ndodh vetëm kur ka qëllim specifik për të shkatruar tërësisht ose pjesërisht një grup kombëtar etnik, racor ose fetar. Por pikërisht këtë po bën Izraeli, si me veprime, ashtu edhe me retorikën e liderëve të tij. Vendimtare është se në janar 2024, Gjykata Ndërkombëtare e Drejtësisë gjeti se ekziston rrezik i besueshëm për gjenocid në Gaza, një konstatim që Britania vazhdon ta injorojë. Kur vetë Herzog tha se një kombitër palestinezësh ishte përgjegjës për 7 tetorin, ai u ahoqi 2.3 milion njerëzve mbrojtjen civile dhe hapi rrugën për ndëshkim kolektiv. Kur ministrat izraelit kanë folur për fshirjen e Gazës, për urinë e popullsisë së saj, për ta bërë atë të pabanueshme, ata kanë zbuluar qëllimin jo vetëm me vepra, por edhe me fjalë. Që Britania nuk e sheh këtë, ose më saktë, zgjedh të mos e shoh, ndërkohë që pret njeriu që e legjitimoi atë, ekspozon boshllëkun e qëndrimeve të saj. Qeveria dëshiron të bëjë lora sistematike mbi pragjet ligjore, ndërkohë që palestinezët po uriten dhe bombardohen. Ajo refuzon të zbatoj parimin e kujdesit të parashikuar në të drejtën ndërkombëtare, të parandalohet gjenocidi kur ka rrezik serioz, jo të pritet një vendim gjykate pasi gjithçka ka ndodhur. Dikush mund të thotë se roli i Herzogut është kryesisht ceremonial, por simbolika ka rëndësi. Fjalët e tij kishin peshë kur i dhan justifikim moral ndëshkimit kolektiv. Heshtja e tij përballë masakrës ka qenë shurdhuese. Prania e tij në Londër nuk është neutrale, është një sinjal i kalkuluar mirë, shkruan Naxhar. Kur ministrat britanik i shtrëngojnë dorën, ata shtrëngojnë dorën e njeriut që mbrojti urinë e fëmijëve, bombardimin e shtëpive dhe shkatrimin e universiteteve në flamurin e mbrojtjes kombëtare. Edhe në Britani, simbolika ka rëndësi. Qeveria nuk ka hezituar të përdorë gjeste simbolike në kontekste të tjera. Pas pushtimit rus të Ukrainës, Mbretëria e Bashkuar vendosi sanksione ndaj oligarkëve, ndaloi figura kulturore dhe u ahoqi legjitimitetin ekipeve sportive. Por kur bëhet fjalë për Gazën, e njëjta qeveri zgjedh të buzëqesh e t'i shtrëngojë dorën njeriut që legjitimoi shkatrimin. Pritja e Herzogut, ndërsa qeveritë të tjera, sado me ngurim, po vendosnin kufizime, nuk është thjesht një zgjedhje diplomatike, është bashkëfaqësi e transmetuar para syve të botës. Britania nuk mund të vazhdojë të këmbgulë se mbron të drejtën ndërkombëtare në Ukrainë, ndërkohë që është përfill në Gaza. Të bëj këtë do thotë të zbras parimet e veta dhe t'i ekspozoj ato si selektive. Europa nuk po bën mjaftueshëm, thot Naxhar. Edhe masat e Spanjës dhe Slovenisë janë modeste po të maten me shkallën e mizorive në Gaza, por dështimi i Britanisë bie në sy në drejtim të kundërt. Aty ku të tjerët vendosin qoftë dhe një llogaridhënie të kufizuar, Mbretëria e Bashkuar zgjedh mikpritjen.
Aty ku të tjerët thonë mjaft, Britania thot mirë se vini, shkrua Naxhar. Falimentimi moral i kësaj qasjeje është i dukshëm. Ai sinjalizon se jetët palestineze trajtohen si të shpërdorshme, dytësore ndaj konveniencës politike. Ai tregon se Britania është e gatshme të buzëqesh dhe të shtrëngojë dorën njeriu që legjitimoi shkatrimin e Gazës, edhe ndërsa familje të tëra fshihen nga faqja e dheut dhe një popullsi shtyhet drejt buzës së mbijetesës. Vizita e Herzogut duhet të ishte një mundësi që Britania të bashkojë partnerëve europian, duke thënë se llogaridhënia ka rëndësi. Në vend të kësaj, është një kujtesë se kur bëhet fjalë për Palestinën, Britania shumë shpesh zgjedh tradhtinë në vend të parimit. Mbretëria e Bashkuar këmbgulse nuk sheh gjenocid në Gaza, por nëse nuk e sheh atë kur fëmijët po uriten, kur familjet po bombardohen në shtëpitë e tyre, kur lagje të tëra kthehen në gërmadha, atëherë duhet pyetur: si duhet të duket gjenocidi që Britania ta pranojë? Prania e Herzogut në Londër pra nuk ka të bëjë vetëm me të, ka të bëjë me zgjedhjet e Britanisë. A dëshiron të mbahet mend si vendi që foli kundër mizorive, apo si ai që ofroi mirëseardhje të sjellshme, ndërsa Gaza shkatrohej? A dëshiron të qëndrojë përkrah atyre pak shteteve europiane që, edhe pse në mënyrë të papërsosur, po afrohen drejt llogaridhënies, apo përkrah atyre që besojnë se aleancat vlejnë më shumë se jetët njerëzore? Udhëheqësit britanik mund t'i shpëtojnë kësaj përballjeje. Pritja e Herzogut ndërsa Gaza vuan nuk do të shihet si diplomaci, ajo do të mbahet mend si bashkëfaqësi, vlerëson Naxhar. Mediat kryesore në Britani kanë shërbyer si mburoj legjitimimi për krimet. Ato përsërisin narrativat e qeverisë izraelite, përgënjeshtrojnë dëshmitë e mjekëve dhe ekspertëve dhe krijojnë konsensus publik për ndëshkimin kolektiv. Këtë e thot mjeku britanik egjiptas, i cili mori pjesë vullnetarisht në trajtimin e pacientëve të goditur nga gjenocidi izraelit në Gaza. Mjeku Omer Abdul Manan shkruan se fëmijët palestines trajtohen si të pavlerë, ndërsa jetët e fëmijëve izraelit, ukrainas apo britanik do të kishin shkaktuar reagime të fuqishme të menjëhershme. Kjo tregon një racizëm struktural që lejon shkatrimin e një popullsie për shkak të përkatësisë së saj etnike. Prej më shumë se një dekade, kam udhëtuar në Gaza duke punuar krah për krah me mjekvendas dhe duke parë me sytë e mi ndikimin e blokadës dhe bombardimeve të Izraelit mbi shëndetin e fëmijëve, shkruan neurologu pediatrik Omar Abdel Manan. E di çfarë do të thotë të shohësh vdekjet parandalueshme fëmijësh, por kur në jetën time nuk kam qenë dëshmitari një mizorie kaq të llogaritur, as i një bashkëfaqësie kaq të ftohtë nga ata që pretendojnë se kujdesen për drejtën ndërkombëtare dhe të drejtat e fëmijëve, shkruan Manan. Ditët e fundit, faqet e gazetave britanike janë mbushur me fytyrat e fëmijëve të uritur në Gaza. Foshnja të raskapitura me sy bosh, fëmijë të vegjël aq të dobët sa nuk qajnë dot, bebe që vdesin në krahët e nënave të tyre. Është sikur mediat britanike papritur zbuluan se fëmijët në Gaza po vdesin urije. Por për mjekët që punojnë me fëmijë, që kanë folur çdo ditë me mjek brenda Gazës, që kanë lutur qeveritë dhe institucionet të veprojnë prej 9 muajsh, ky tmerr nuk është lajm. Ai është rezultati i pashmangshëm i një fushate të qëllimshme çnjerëzimi, e sankcionuar nga mediat kryesore britanike, e mbrojtur nga qeveria britanike dhe e kryer nga një shtet apartheidi me imunitet total. Pamjet që tani tron ditin kombin nuk u shfaqen në një vakum. Ato janë kapitulli i fundit i një historie që mediat britanike kanë ndihmuar ta shkruajnë që nga fillimi. Për 20 muajsh dhe sidomos pas tetorit 2023, gazetat, transmetuesit dhe politikanët britanik kanë përsëritur pothuaj fjalë për fjalë narrativat e qeverisë izraelite. Mburoja njerëzore, infrastrukturë terroriste, nuk ka uri, Hamasi fsheh ushqimin, Izraeli po bën më të mirën e mundshme. Çdo justifikim u ofrua për të arsyetuar ndëshkimin kolektiv të 2 milion njerëzve, gjysma e tyre fëmijë. Këto narrativa nuk ishin të padëmshme. Ato ngritën skelën e mosbesimit që lejoi gjenocidin të ndodhte para syve tanë. Ato i dhanë mbulim krimeve të luftës të Izraelit, shkruan Manan. Ato minuan dëshmitë e mjekëve palestines, zyrtarëve të OKB-s, ekspertëve të drejtave të njerëzit dhe civilëve të zakonshëm që luteshin të besoheshin. Ato prodhuan konsensus publik për spastrimin etnik. Tani që fëmijët po vdesin urije para kamerave,
Të njëjtat media kanë filluar të tërhiqen, jo nga parimi, por nga vetëruajtja. Opinioni publik ka ndryshuar. Gjykata ndërkombëtare e drejtësisë ka vendosur se Izraeli po kryen me gjaz gjenocid. Organizata botërore e shëndetësisë paralajmëron për uri katastrofike. UNICEF-i thotë se Gaza është vendi më i rrezikshëm në botë për qenë fëmijë. Përballë provave dërmuese, institucionet britanike po nxitojnë të rishkruajnë rolin e tyre. Por ne nuk duhet t'i lejojmë, shkruan Manan. A i shtonë se duhet të kujtojmë si redaktorët britanik u dhanë hapësirë zëdhënësve izraelit, ndërsa heshton mjekët palestinez. Si gazeta The Times dhe The Telegraph botuan histori pa bazë mbi tunele nën spitale, duke njollosur repartet pediatrike si qendra terroriste, si disa kolumnistë vunë në dyshim nëse palestinezët kishin me të vërtet mungesë ushqimi apo posajonin vuajtjen. Të mos harrojmë se ndërsa sistemi shëndetësor i Gazës shembej nën bombardimet pamëshirshme, trupat mjekësore në Britani qëndruan kryesisht të heshtura, tepër të frikësuara nga kontroversat për të folur kundër urisë së fëmijëve. Dhe, thot Manan, duhet ta quajmë këtë ashtu siç është, racizëm. Nuk duhet të kishte qenë nevojshme të shiheshin kocka të dukshme dhe barqe të fryra për të bindur gazetarët britanik se palestinezët janë qenie njerëzore. Uria e fëmijëve nuk është më tragjike sot, sepse është fotogjenike, është tragjike sepse ka qenë gjithmonë e shmangshme dhe gjithmonë justifikuar vetëm për shkak të asaj se kush ishin ata fëmijë. A do të ndodhte kjo nëse do të ishin fëmijë Izraelit, fëmijë Ukrainas, fëmijë britanik? Sigurisht që jo. Por jetët palestineze dhe sidomos fëmijët palestinez janë trajtuar si të pavlerë, ose të padukshëm, ose të demonizuar. Për muaj me radhë, zyrtarët izraelit kanë deklaruar hapur synimin e tyre për ta lënë Gazën pa ushqim, karburant, ujë dhe ilaçe. Ishministri i mbrojtjes Yoav Gallant tha se ata po luftonin kundër kafshëve njerëzore. Politikanë të lartë bën thirrje për një Nakba të dytë. Dhe megjithatë, media britanike bën sikur nuk dëgjonin. Kemi kolegë në Gaza, shkruan Manan, që më thanë në mars të 2025 se nuk kishin më asgjë për ngrënë. Ata kryenin operacione pa anestezi, ushqenin fëmijët e tyre me barë të zier, shikonin foshnjat që vdisnin nga dehidratimi dhe shterimi. Ne u apërsollëm këto rrëfime gazetarëve, agjencive ndërkombëtare, trupave profesionale këtu në Britani, por shumë shpesh ata donin balancë, donin të prisnin për verifikim pavarur. Ata citojnë një zëdhënës ushtarak i Izraelit, por jo një pediatër palestinez që sapo kishte parë 3 foshnja të vdisnin. Kjo është fytyra e racizmit në formën e tij institucionale. Kërkesa për prova të pamundura nga të kolonizuarit, ndërsa çdo fjalë e kolonizuesit merret si fakt, shkruan Manan. Pamjet që po mbushin tani mediat tona nuk janë një pikë these, ato janë një përballje, sepse nuk është vetëm Izraeli që po i lë këta fëmijë të vdesin urie, është qeveria britanike që vazhdon të armatosë Izraelin, të pres kriminalet e tij të luftës dhe të bllokojë thirrjet për anëpushim. Janë çdo redaktor që luajti rolin e stenografit të pushtimit izraelit. Janë çdo institucion mjekësor që mbeti neutral, ndërsa spitalet e Gazës bombardoheshin. Janë çdo lider britanik që përsërit gënjeshtrën se kjo është një luftë mes të barabartëve. Uria e Gazës nuk është një defekt i sistemit. Ajo është vetë sistemi, një sistem që konsideron një pjesë të jetëve të vlefshme për të vuajtur dhe të tjerat të fshihen. Një sistem që duhet shembur, jo ribrenduar. Prandaj po, tregoni pamjet, tregojini botës çfarë është bërë, por mos i shmangni syt nga njerëzit dhe strukturat që e bën këtë të mundur. Kërkoni llogari, jo vetëm nga Izraeli, por nga çdo institucion britanik që mundsoi këtë të merr, shkruan Manan. Si pediatër, unë betova të mbroj jetën. Kjo do thotë të flas kur fëmijët po lihen të vdesin urie me miratimin e botës. Kjo do thotë të përballem me racizmin që qëndron në zemër të kësaj heshtjeje. Dhe kjo do thotë të sigurohem që ata që tani lotojnë për fëmijët e Gazës të mos kenë më kur fuqinë të vendosin se kush jeton dhe kush vdes. Përfundon shkrimin e tij neurologu pediatrik Omar Abdelmanan. Ishte kjo e tëra, të ndruar shikues, faleminderit që na ndoqët dhe mirupafshim.